shkojmë drejt për drejt tani me deklaratën e Zotit Vasile. Ku për ditë e ditë me radhë mira shqiptar u lan në mëshirën e fatit. Por të gjithë shqiptarët janë akoma më shumë të shokuar dhe kanë mbetur pa gojë dhe kërkush nuk mund ta imagjinonte një faktin e rëndë që qeveria shqiptare ishte njoftuar 2 javë më parë me shkrim nga ambasada shqiptare në Athinë për vendimet e qeverisë greke lidhur me kalimin e pikave kufitare nga qytetarët shqiptarë. Nderuar qytetarë dhe qytetarë, ky informacion, pra ky njoftim me shkrim për vendimin që në datën 4 gusht qeverisë greke, me njëherë në datën 5 gusht është njoftuar qeverisë shqiptare, kryeministrit dhe ministrit jashtëm Edi Rama lidhur me këto rregulla, ku ambasada shqiptare në Athinë dhe ambasadorja Hopdari ka njoftuar saktësisht cilat ishin rregullat e reja dhe natyrshëm masat që qeveria duhet merrte për to. Por kryeministri dhe ministri jashtëm Edi Rama është sot mbas këtij fakti shumë të rëndë në një akuzë jo vetëm penale, por në akuzë nga dëmira shqiptar, sepse nuk lëvizi gishtin që të informonte të merrte masa për të parandaluar situatën shumë të rëndë që realisht ndodhi dhe realisht ndaj të cilës u ekspozuan mijëra qytetarë shqiptar, gra, burra, fëmijë e të moshuar. Sot prokuroria e posaçme e Shqipërisë duhet të marrë në hetim kryeministrin dhe ministrin e jashtëm Edi Rama në mënyrë të menjëhershme dhe pa humbur më kohë, siç ka humbur deri tani. Sepse sipari duhet të sqarohet zbardhë deri në 1 e duhet të çohet deri në fund çdo përgjegjësi penale që rëndon me kryeministrin dhe ministrin e jashtëm Edi Rama, se pse nuk i informoi shqiptarët me të gjitha mjetet e komunikimit shtetëror e privat për vendimin e qeverisë greke. Së dyti, pse nuk ngriti asnjë strukturë shtetërore për të parandaluar e menaxhuar situatën që mund të përvijonte e të përshkallëzohej. Së treti, pse nuk bëri publik dhe nuk mobilizoi të gjithë kapacitetet shtetërore e private laboratorike për bërjen e testimeve që kërkoheshin pra në mënyrë të detyruar nga qeveria greke për të gjithë qytetarët shqiptar që do të ktheheshin për në Greqi. Duhet zbardhë nga prokuroria e posaçme përgjegjësia e kryeministrit dhe ministrit jashtëm lidhur me pjesën shumë të rëndë dhe delikate të rrezikimit jetës dhe shëndetit që ndodhi për shkak të kësaj ngjarje të paralajmëruar me kohë dhe zyrtarisht. Prokuroria speciale ka një detyrim shumë të fortë, të pakapërcyeshëm ndaj ligjit, por dhe në pikpamje njerëzore në raport me shqiptarët, që të veprojë menjëherë për mosveprimet e Edi Ramës që kanë prodhuar pasoja tepër të rënda mbi qytetarët. Veprimet e kryeministrit, ndërsa drama humanitare po konsumoi, ishin veprimet qartazi të njeriu që e urren popullin e tij. Sepse së pari nuk lëvizi gishtin për të bërë asgjë dhe nuk prishi qetësinë e çadës së tij të plazhit në dhërmi jal e gjetë, por e dyta që është më e ligë dhe më e poshtër, u përpoj të fajsonte shqiptarët për atë që ishte faj vetëm i tij. Për të gjithë është shumë e qartë, nderuar qytetar. Fajtori vetëm në këtë administrimin, menaxhimin dhe në këtë dramë që shqiptarët provuan është vetëm Edi Rama, kryeministër dhe ministër i jashtëm në detyrë. Fajtor është papërgjegjshmëria dhe dashakeqësia e Edi Ramës dhe nuk janë absolutisht në asnjë mënyrë, në asnjë rast dhe në asnjë rrethan njerëzit e thjeshtë që thjesht po ktheheshin në shtëpitë në punë të tyre, në ato punë që i mbajnë me djersë e me gjak e ku mbajnë familjet e tyre, po të mos harrojmë kur mbajnë prej 30 vjetësh mijëra shqiptar të cilët jetojnë e mbahen këmbë falë atyre parave që këta qytetarë fitojnë në Greqi me ndjeshjen e tyre, e në këtë mënyrë
shuajnë urinë dhe sigurojnë bjetesën që duhet të osiguron të ky kryeministër e ministër i jashtëm i Erazit. Fajin, shumë e qartë që e ka vetëm Edi Rama, nuk është që faj që bie asë mi ambasadën shqiptare në Athinë që e ka kryer si duhet të tyrën e saj, asë mi qeverin greke cilë e ka njëftuar zyrtarisht e në ko, dy javë ca për para, për regullat e reja që ajo impononte për të mbrojtur vëndin e saj nga pandemia, por fajtori i vetëm është Edi Rama. I njoftuar qartësisht, i njoftuar me shkrim, i njoftuar zyrtarisht dhe përpasoj leat e gjithë shqiptarët në mëshirë të fatit dhe të fatkejsis që po të rokiste të dera për dramën humanitare. Sot, prokuroria e posaçme speciale është për para shqiptarëve dhe ka vetëm një zgjedhje. Ose të vendoset në krahët ligjit për të mbrojtur interesat e qytetarëve shqiptar, ose me keqja, me shëmtuara, me rënda për të, për sot e për të ardhmen, është që të vendoset në krahët e Edi Ramës, të mbrojë shpërdorimin e detyrës nga Edi Rama, kryeministri e ministri i jashtëm, por njerëzit, prokuroria do të vendoset dhe ballë për ballë kundër shqiptarëve, interesave tyre, jetës tyre, shëndetit tyre dhe integritetit tyre. Asnjë shqiptar, ju garantoj, nuk do të harroj kur atë që ndodhi në ditët e përvoluara të gushtit dhe qëndrimin e ligë e mizor të Edi Ramës dhe sigurisht kërkimi i përgjegjësisë, dalja përgjegjësisë ka përqen një çështje e cila kur nuk do të harrohet dhe sa do të përpiqen të abonojnë prokuritë e kapura apo me mekanizmet politika, Edi Rama për këtë ngjarje do të jap llogari deri në fund e do të dalë para përgjegjësisë nga fillimi deri në fund. Të mos harrojmë, akuza e këtij dokumenti është një akuzë e pakapërcyeshme për sot dhe për mot. Ju falenderoj shumë gjithëve. Kemi ndjekur drejt për drejt deklaratën e Zotit Vasili nga Lësia.